Pa, dhunë e pa kështu. 30 vetë dhunë, durim, durim, mami më të ke më vështë, se du të pohen njërë zase kështu, pjane që kursu bë njërë. A i vetëm pi, shkon gurë vetë pi, edhe më zbjerë pare në shpi. Thot njërzve, une do të dhunoj, une do të djek me shpi, do të djek me gjithë kalamaj, shpi janë shte babës tem. Edhe kunati ashtu, më ka marrë në telefon kunati, kam shku, kam bërë denancim të oficeri policisë për parim, nuk e di që ishte për parimin kukës, i kam thonë, ja kam dhe numërin e telefonit, që i fesja të më kërznu kunati, kunati me të shara, me lafe banale, të më thonë mu, edhe kam dru edhe numërin e telefonit, se ishte ma e pamunde me amajt atë numër, se më kërznoj të tanë ditën. Ti ke patur kontakte me punojnësit e shërbimit social në këtu në qytetin e kukësit? Ja, unë si di që datë janë ato socialet. Kedi, u kam dimë... Kur ke bërë denoncimin? Ke bërë denoncimin e parë për bashkëshortin? A je trajtuar me ndonjë psikologa ose ndonjë punojnëse të shërbimit social e cilat ka takuar? Ja. Nuk është interesuar as kush nga punojnësit e shërbimit social? Ja. Iqë vetëm thëshin hec, ha urdhë mbrojtë, hec. Kur mi pëshin urdhë mbrojtë, a i prapë vejtë. Ato i thëshin mos hajde në shpi 500 metrë të rejsh larë. Aj, pra, vite, s'poj të heqë, o theke dirën, edhe më qënë lafë mas njerëzve. Ik, do t'akalli, do t'apres, thot si kur e gru e borje, thot, kam e preve, kam e ik. Unë që tash rej natën të majgja, ditën rej kështu, edhe e më sheli portën, që vëse, ha, të leqe, një më dhe, mos atë ardhë. Edhe ku të qëkuj? Bashkëshorti jo, tani që ka dalë nga burgu, ja, është? Ja, nuk vjen këto ditën e, vetëm natën. A i vjen natën? Natën, natën, vjen sile, të okolla shpis, edhe më thot njerëzve, u thot, thujni, dalë se dhe të apresë. Ka dhunuar vetëm ty, apo edhe ka ushtruar dhunë një fëmijë? Vajzën më ka dhunë, vajzën herën e ditë ka qumëren. Pra edhe nga ana e policisë kur ti bën denoncimin dhe institucionet kur bën denoncimin të thonë që s'ka gjë se nuk do ndodhi më. Jo, është nuk do ndodhi më. Po mos ne bremerni mos se unë e di unë si e kam shpoj. Ai ke njoftuar, a ke folur me dikë pasi ke marr vesh që ai ka dalë sërish nga burgu? Po, kam shkuar atje poshtë kët policinë e zonës. Bona unë denoncimin e kunatit, si më kërcënoj në telefon. Më kërcënoj kunatit po, dhe ti bërë denoncim. E bona denoncimin, masa në erë thaj i zonës, a i policë. Edhe i thash unë, thash po, thash a i otë më kërcënoj, thash kunatit, thash po, ata qishë është lutë, thash atë burin të mju, thash, kështu, thash, a i nuk vjen, thash të shpe, ku, a i thash vjen okolla, thash a i në qënë dlaf. A i tha ka bo dënimin, tha, do vjen në shpi. Pra, ai ka bërë dënimin dhe do rikthehet në shtëpi pavarësisht se ju ka dhunuar ju. Kjo është vetëm zgjidhja që ju japen. Po, çishto, ka bërë dënimin sa do vjen në shtëpi. Tha s'ka bërë thotë në një gjë tha tragjike, do në një gjak. Thash, "A, ju dëni thash me mëjt mo?" Edhe atëherë vojni ju. A, kjo polic, kjo këtë përgjigje më ka dhënë polici i zonës. Jo pak, se kam fikse do të më prese. E që ata më ka thonë 100 herë. Sikur atë grunë, thëtë si e prenë a imbori, unë patë bënë salatë, thëtë nuk të lënë.